أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فلم دريم تتكون عند الله عز وجل صلاة وطبيق أمي دار الصلاة والسلام يمن اللي جرات نراضس كنين دوك فول بور إمرات إبو كرت الله عز وجل إمري إرادس إبو كرت زوت جل وعلا أشت الحيو زثوت إجالي Andaj Allah është i pa fillim, i pa mbarim, i përhershëm subhanahu wa ta'ala. Thotë Allah wa zëgjel, Allah është i përhershmi, i pa fillim dhe i pa mbarim. Andaj Allah është i gjalli, për jetëshmi, jetat të cilët është e përsosur. Allah nuk i nështohet vdekjes e asmundjes dhe nuk varën nga kur farë arrethane subhanahu wa ta'ala. Jeta e përsosur përfshin të gjitha atributet e përsosmërisë, pra Allahu ka dëgjim të përkryer, shikim të përkryer, detyri të përkryer. Dhe normalisht ky është Zoti Xhelle Uala që thot na e adhurojmë, i nështrojmë atij. Ai sheh, ai dëgjon. Atë se ka kotja as gjumi as lodhja, është i vetëm i pashosh subhanahu wa taala. Allahu ka thënë, nuk duhet të adhurohet përveç atij askush i cili është Allahu i përjetshëm, i pafillim dhe i pambarim. Dhe normalisht Allahu Azza wa Jalla është i vetmi burim dhe mbështetës i vazhdueshëm i jetës në gjithësi. Pra është e pamundshme për çfarëdo qenie, pra të krijojë jetë, sepse ata nuk e kanë kontroll, nuk kanë kontroll mbi asnjë jetë. Bile nuk ka njeri apo krijesa të kontrollas në veten e tyre. Çdo gjë është në kontrollin e krijuesit suprem. Xhelewala jetën në duart e atij i cili është El Hayy, pra është i gjallë për jashtëm Xhelewala. Dhe Allahu Azza wa Jalla, ata nuk kanë as pak fuqi as për të shkaktuar vdekje, as për të dhënë jetë, e as për të ngritur të vdekurit. Andaj besimtari kur e kupton këtë emër të bukur të Allahut Azza wa Jalla, kur e dëgjon, do thotë lidhet me atë i cili është i gjallë dhe nuk vdeskur, Allahun Azza wa Jalla. Dhe thotë Zoti Xhelle Uala, dhe mbështeto e vendose shpresat tua tek ai i cili është i përjetshëm, i cili nuk vdeskur, dhe madhroje lavdin e tij Xhelle Uala. Jeta e Allahut Azza wa Jalla normalisht nuk është si e jona, është e Allahut absolute, vetë ekzistuese dhe e përjetshme. Edhe normalisht jeta dhe vdekja që ne i përjetojmë, do thotë janë fenomene natyrore që Allahu ka caktuar për t'ju përshtatur, pra planet e tij, xhelevala dhe qëllimet e krijimit ton. Nëse Allahu është ai cili jep jetë, jep vdekje, Allahu është i përjetshëm, është i gjallë subhanahu wa taala, nuk e ka pa të kotja dhe as lodhja xhelevala. Rasulullah Allahu Azza wa Jalla thot: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Është ai Allahu Azza wa Jalla i cili ka krijuar, do thotë vdekjen dhe jetën për t'ju sfruar juve se kush prej juve është më vepërmir, thot Zoti Xhella Wala. Emri i radhës i Allahu Azza wa Jalla, pra më një herë pas El-Hayy i gjallë, thot është emri i Zotit Xhella Wala El-Qayyum, që do thotë i përjashtmi. Pra Rasulullah Allahu Azza wa Jalla thot: Allahu është një, nuk ka zotër përveç ti, ai është mbi këqyrës i përhershëm dhe i përjetshëm Xhelle Uala. Mshirë dirën, El Qayyum është një nga emrat më të mëdhej të Allahut Azza wa Jalla, dhe normalisht përmban në vete kuptime nga më të ndryshmet. Normalisht me kombinim me emrat e tjerë, do thotë si në jetën se cekë më lartë, me ndua se formon emrin më të madhë të Allahut Azza wa Jalla. Allahu është i përjetshmi, pra është i pa fillim, është i pa mbarim, është absolut i përkryer, i pa kufizuar në kohë, vend apo rrethon apo gjendje. Allahu nuk vdes, as nuk ka nevojë të pushoj, as nuk ka të flejë Xhelleu Ala. Për të arsye, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu ka thonë, Allahu nuk e kap as kohë as gjumi. Allahu nuk lodhet kurrë, thotë Allahu Azza wa Jall, ne krijuam qejtë tokën dhe gjithçka ka ndërmjet tyre brenda 6 ditësh. Dhe ne nuk ndihem lodhje, thot Allahu Azza wa Jall. El Qayyum është ai cili ekziston nga vetja, kanë thënë ulemaja, që është i vetë mbajtur. Ai gjithashtu është i vetmi që na mban neve dhe kontrollon gjithësinë. Që shenjat e tij se qielli dhe toka qëndrojnë me urdhën e Allahut Azza wa Jall. Ana as dielli nuk lind, as nuk perëndon pa i marr leja Allahut Azza wa Jall, pa marr urdhën nga Zoti që levala. Allahu kujdese pra për krijimin e tij, e mban atë qëndron kujdesar dhe është vigjilent mbi të. Për ta syje, ai është që përcjell secilin njeri çka vepron, thot Allahu Azza wa Jall. Dhe jo normalisht jemi këshilluar nga pejgamberi Alayhis salam të thrasim këtë në emër atë sa kemi mundësi, do thot sa më shumë.
El Hayyu El Qayyum, o ti që i gjallë dhe je i përjetëshëm. Nuk dhe skur, nuk ka kotja as lodhja. Dhe normalisht njeriu momentin, dhe thotë, që është më afër Allahut Azza wa Jalla është sejdja edhe rukuja. Në mirë po normalisht për uljen e sejdja është më afër robi ndaj Zotit Xhelalu. Për ta syje, ka thënë pejgamberi selam, robi më së afër me Zotin e tij është kur është në sejdë, andaj lutën e Allahun sejdë. Dhe kur e kanë pyetur Imam Ahmedin sa është largësia mes duas mes neve dhe Allahut Azza wa Jalla që është mbi 7 kaçi jashtë, është do thotë doaja, vetëm një doa e thjesht për dasyje pejgamberi sa thoshte në sejdë ja hayu ja qayyum. Oj i gjallë edhe oj i përjetëshëm. Emri i radhës është El Wajidu, do thotë kreatori. Për dasyje Allah tha, dhe a nuk të gjeti Allahu pra elem yajidke yatiman. Elem yajidke ailan fa aghna. A nuk të gjeti Allahu ty të varfër edhe të begatoj. Gjithashtu Allahu është ai që gjithmonë gjen çfarë do që ai dëshiron. Mirë po ai nuk ka nevojë për asgjë. Njerëzit janë ata që kanë nevojë për Allahun Azza wa Jalla dhe këtë e kemi cek në të kaluarën ku Allahu ka thënë ja jonë nëse antum ul fuqara ila Allah. O njerëz, ju jeni të varfër kash ja ka të varfër kash ja Allahu Azza wa Jalla. Normalisht begatia e Allahut është apo bujaria e tij është e pashtatshme. Gjithmonë Allahu është nga dëshmëri për t'i dhënë robëve të tij krijesa të tij çfarë dojnë ata. Dhe njerëzit normalisht nuk kanë mundësi në këtë dunjë me pas çka ata dëshirojnë. Mirë po, Allahu pra i jep atyre gjëra që ata çka dëshirojnë dhe janë përshtatshme për ta. Andaj ai që të ka krijuar ty, ai e din më mirë se ti se ti çka ke nevojë. Kur duhet më të orë kjo mirë, kur duhet ti më të orë kjo begati. A është gjelewala zë gjërat i bon me dhije dhe ursi subhanahu wa ta'ala. Normalisht Allahu Azza wa Jalla di dhe dhe vërtet në shka fshihme në zemrat tona. Sa njerës kam besu me goj për në tesa të sektume, mi po mene kam bajt urejti për këtë fejë, munafikin. Pra të suja Allahu dhe dhja le muha inet el a'i një muha të kësidur. Allah e din shka kene në zemrat tuaj dhe shka fshihme që pa dhe tuaja. Dysa prej tyre janë të këshia dhe thot që njerës të fshihme, Allah o tha shumisa tyre i gjetëm jo të vendosën në besin e tyre për besim. Mirë po akoma shumë ne i gjetëm me të vërtet fasikin, kronesh të pabindur dhe të panashtruar ndaj Allahut Azza wa Jall. Dhe disa njerëz kanë gjërat mira që i fshihin. Në të vërtetë që ne e vërejtëm sa ishte i durushëm. Pra, për robë të ti sinqertë Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu El Wajid, do thotë ai i cili shkaktojnë që gjërat të ekzistojnë dhe ndodhin. Ai është Allahu Azza wa Jall, i cili jep jetë dhe bën që të jetojnë krijesat. Edhe punët tona nga shkaktuar nga vullneti i lirë, me të cilin Allahu na ka pajisur, na ka treguar Zoti rrugën e drejtë. Në ka tregu rrugën e devijuar, edhe na normalisht na ka urdhëruar që ta pasojmë rrugën e drejtë, por na jemi ata që vendosni, por Allahu e din a do ta pasojmë apo jo. Allahu thot, thuaj ju atyre, çdo gjë është nga Allahu Azza wa Jalla, dhe normalisht ai e din subhanahu wa ta'ala. Emri i radhës i Zotit Xhellahu Ala është El Majidu, që do thotë i nderuari. Për arsye e gjenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e bëu dua, do thot në sahihun muslimet kur dëshon të me lutë Allahun azza wa xal me i kërku diçka thoshte o i dejm për lavdrin dhe fisnikëri. Allahu azza wa xal është fisnik bujar. Zoti xhelalu ala jep me bollok dhe kjo i jep të drejtë Allahut absolute që ai të lartësohet dhe madhrohet nga krijesat e tij. Të lavdrohet dhe të nderohet. Bujaria dhe dorëlorësia e Allahut është e vazhdueshme dhe e pafund. Për të syja, Allahu Azza wa Jall e përmend që jahudit, kur kanë folë për Allahun Azza wa Jall, ka thënë, edullahi me glule, gullë të idhihim gullonin dhe me në kalu, bel jedahum me bësu dhe të një unfi këtë një dora Allahu të është të shëngu me kanë thënë ata, astaghfirullah. Allahu dhe me thënë nuk është bujarë, që mes jahudive. Allahu dhe du malë kofshin, dhe thëtë, më duar të tyre dhe fjallë të tyre që ata i kanë thënë. Por duar dhe Allahu të janë të shlira dhe të gjera, aje i furnizon rabë të ti, këndona i gjellewala. Për arsye Allahu Azza wa Jalla thot, dora e djathtë e Allahut është plot. Jep natë ditë dhe nuk do të vrazet kurrë. A e sheh çka ka dhënë Allahu që kur ka çopë nga momenti kur ka krijuar qiellin dhe tokën. Nuk e ka paksuar atë çka ka në dorën e tij të djathtë xhel uala. E transmeton ka Buhari dhe Muslim. Gjithashtu muslimi në sajnë e tij transmeton se pejgamberi selam e kishte zakon që në namazin e tij thotë të lutet dhe thoshte o Zoti jon, lavdia qoftë jotja.
që mbush edhe tokën dhe që mbush çfarë që ti dëshiron për të tyre. Ti je i denj për lavdrim dhe je fisnik ja Rabbul Alamin. Majid dhe Majid e kanë të njëjtin rrënjë. Mirë po Majid kanë thënë ulemat është Majid përfshirëse. Dhe përsëritja e tillë nuk kupton se koncepti është tërësisht dhe ekskluzivisht për privilegjin e Allahut Azza wa Jalla dhe askujt tjetër. Allahu është bujar dhe ndihet i pakënaqshëm nëse ai duhet të refuzojë të plotësojë një dëshirë të dikujt. Andaj ka thënë pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam: Inna Allaha hayyun karim. Allahu është bujar dhe i turshëm. Dhe turprohet Allahu kur një rob i tij zgjat duar për atij, i çon duar dhe i lutet atij dhe Allahu do thotë më ia kthy duart, duar bosh, pra më ia kthy zero. Andaj Allahu turprohet kur robi lut edhe mos më ia kthy gjavapin dhe përgjigjen ose më ia kthy lutjen dhe duan duar bosh. Hadithin e transmeton Abu Dawudi dhe Tirmidhiu në Sunen e tyre. Dhe ashtu për emrave të bukur të Allahut Azza është El Wahid. Dhe do thotë Allahu Azza Jalla është i vetmi. Tha Zotë Gjellë Vala, Allahu është një dhe nuk ka Zotë që të posti. Andaj Allahu është një Zotë, është i vetëm në adhurim, nuk ka ortak, nuk ka zëvendësues, nuk ka të barabar me të, nuk ka të ngjashëm, nuk ka partner. Allahu s'ka djalë, as gru, as qik, as vajza, që ka mbesh, në vesh një dëtarët. Arkalet i Jehudu, Uzairu në Allah. Jehudit kanë thënë, Uzairu është biri Allahu, të stakfirullah. Arkalet i Nesara, Isa ibn Marjem Allah. Ka thonin krishterët, Isa i është piri Allah të zëgjene, Allah i në rujtë. Pasaj kanë thonë edhe melekët, në vajzë dhe qikët Allah të zëgjene. Andaj Allahu as së shilinur, as ka lindur aske. As ka nevoj për atak, as ka nevoj për gru, as ka nevoj për ndimtar, as ka nevoj për djal, as ka nevoj për asgjë, subhanahu wa ta'ala. Për të syje, thotë Allahu a zëgjene, lem je lindu e lem jure, do në me kullu hu kufu man ahad. As nuk ka lind, as nuk është lindur dhe s'ka as një të barabart, ose të këta shu shumë me të, nga saj është një i vetëm i pashur, subhanahu wa ta'ala. Cilësit e Allahut Azza wa Jalla pra janë unike. Dhe normalisht çka vlen për njerëzit, për Allahun nuk vlen. Të mveshur cilësi njerëzore Allahut Azza wa Jalla gjithmonë do thotë e ka degeneruar konceptin e njerëzve raport ndaj Zotit të tyre. Për ta syja edhe për muslimanëve. Që kanë dashur me u thelluar në cilësitë dhe emrat e Zotit, që kanë thënë të parë ton emir ruha kema jahat. Mirni besoni çush kanë ardhur, pa i bot temthil, ta'til, tahrif, pa i shtemru, pa i shemblu, nga sa është i përkryer. Andaj, të dosh me hy ma thell, kanë rëshit dhe i kanë vesh Allah dhe Zotë, gjera të cilat nuk i takojnë Allah dhe Zotë, dhe normalisht koncepti pasaj i njerëzve ndaj Zotit, për Zotin kanë dëshu totalisht. Edhe kanë bo Zotin sikur se mos me qenë i egzistu shumë, mëse sikur me qenë të të Allah në ujtë i që dhe shumë. Andaj, Zotë i onë është ajë cili fletë, ka folë dhe fletë kur donë, shikonë, dëgjonë, Allahu Azza wa Jalla vepronë, kur doja i gjellë u ala. Për të gjitha këto nuk kanë gjëshmëri me të krijesave, ajo është i pashembull. Ska në gjashmë me Allahu Azza wa Jalla, është i përkryer shikimi, dëgjimi dhe veprimi të i gjellë u ala. Për të syje, Allahu thotë, a mos ndoshta e Zotë juaj ka pëlqyer për ju djemë dhe ka marë për vetën e ti, nga mesi me lejke për vajza. Me të vërtet ju që po flisni, që janë fjalë shumë të ronda ndaj Allahu Azza wa Jalla, janë fjalë shumë të mërshme, thotë Allahu Azza wa Jalla. Dhe normalisht unitetin plan dhe harmonia në gjithësi tregojnë unitetin e vullnetit dhe njohshmërinë e Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye Allahu tha: "Asnjë fëmijë nuk lindi Allahu dhe nuk gjendet asnjë zot tjetër përkrah me të." Po të kishin qenë shumë zotë, thotë Allahu Azza wa Jall, atëherë çdo shihje, secili zot do të kishte hequr me një anë çfarë do të kishte krijuar vet, dhe disa do të përpishitin të mposhtin të tjerat. Por gjithashtu Allahu thotë: "Mos i vini shok Allahut në adhurim, kur ju e dini se vetëm ai ka të drejtë të adhurohet e askush tjetër." Dhe normalisht sipas konceptit Islam shok do thotë, çfarë do fuqie që njeriu bindet përveç Allahut e ngrehet atë në pozitë me Allahun, edhe e shmon si të barabartë me të Allahun e rujt. Thotë Allahu Azza wa Jalla, Zoti juaj është një, andaj vetëm atij dorëzojeni, subhanahu wa ta'ala. Andaj besimtari e një Allahun Azza wa Jalla i nështohet atij dhe askujt tjetër, dhe normalisht i bindet atij në urdhët e tij subhanahu wa ta'ala. Emri i radhës i Allahut Azza wa Jalla është As-Samad. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, që është në surën Ikhlas. As-Samad do thot strehimtari, që ai s'ka nevojë për krijesat, ama krijesat kanë nevojë këtej për Zotin, të strehohen tek ai xhelle wala. Allahu Azza wa Jalla thot Allahu samad, Allahu është ai që çdo krijesë i drejtohet, i mbështetet atij për çdo gjë që ka nevojë. Ja ju nasu antumul fuqara ila Allah. O njerëz, ju jeni të varfër për Allahun Azza wa Jalla. Për Allahun, ju keni nevojë për Zotin, Allahu nuk ka nevojë për juve. Ajo është El-Ghani El-Hamid, është i pasur dhe i vetë falëndëruar.
In tekfuru entum o man fil aur dhe gjemi anfe in Allah al-Ghani al-Hamid. Edhe nëse mohon e ju dhe gjithë shka ka në tokë e gjithë dhe njerëz, Allahu është Ghani, është i pasur dhe i vetë falendruar, s'ka nevojë për juve. Allahu pra është strehimtari i kërkuar nga të gjithë njerëzit dhe krijesat kur ata kanë nevojë më shumë. Edhe i dhujtarët, kur kanë pas nevojë për Zotin, për shembull dallgat dhe detet e kanë çuar njën, kanë kërkuar ndihmë sinqerisht nga Zoti, por kur është ndal dallga, kanë zbritur çdo është e mirë, prapë kanë kthyer shirkut dhe i dhujtarisë. Andaj kur njëri është në telashe, në shqetësime, apo përballet me fatkeqësi nga më të ndryshmet, njëri sado që të mendon se është i fortë, i pasur, ka pushtet, e kupton se sa është i paaft. Dhe automatikisht intuita e tij e detyron me u kthy nga aty ku është burimi i mëshirës dhe rahmetit dhe fuqisë të Allahu Azza wa Jall. Për arsye Allahu thotë se kur njerëzimin e godet fatkeqësia, ata i thrasin me gjithë zemrën e thrasin Allahun Azza wa Jall, duke i u drejtuar Allahut me pendim. Dhe normalisht Allahu është aty dhe Allahu Azza wa Jall nuk dëshon asnjëherë, është i gatshëm për të përgjigjur lutjes dhe thirrjes së nevojtarit. Nëse ke krijesën në lidhjen me një vend, i drejton Zotin me lutje Allahut të gjithëve, apo të gjitha ju përgjigjet për një herë xhelle uala. Për të arsye Allahu thotë, Allahu ju shpëton juve prej saj dhe prej gjithë fatkeqësive tjera. Megjithatë ju prap adhuroni tjetër kën vend Allahut Azza wa Jall. Sa rebeluesin krijesën ndaj Zotit Allahu na fal, në rujt. Ai ju vazhdimisht mirësi, i mbron nga fatkeqësit, ja largon belan mirë, por megjithatë ato prap shkojnë i bin se çdo kujt, therrin kurban por dikën tjetër është Allahu Azza wa Jall, Allahu na rujt. Gjithashtu gjejmë një njerëz krijesa që atrajtojnë besimin e tyre të pasën ndaj Allahut Azza wa Jall. Gjejmë që zgjidhin të kërkojnë ndihmë diku tjetër. Ja sa Zoti xhelalu ala. Andaj njerëz ka mundsi vetes me bondim, e lemu ti më shkon me kërkon ndihmë. Për ta syë Allahu thotë ftoni ata të cilët menduan se janë Zot apo pas Allahut. Ata nuk mund të heqin për juve as mjerimin, as nuk mund ta manjanojnë, as nuk mund ta paksojnë, as taknojnë mjerimin ndaj juve. Andaj Allahu Azza wa Jall pra megjithatë, pavarësisht sa ta thirrin zotat e tjera, dhonë zotat e tjera, kjo nuk e ndryshon faktin dhe në vërtetë se Allahu është i vetmi strehimtar dhe njeriu është i vetmi humbës nëse e injoron këtë strehim, edhe nëse e injoron, edhe nuk i drejtohet Allahut Azza wa Jall që me kërkues strehimin e tij. Pra ta syna kërkojmë strehimin e Zotit nga mbrojtja e shejtanit, nga sherrri i xhinëve, nga sherrri i njerëzve të këqij. Kërkojmë tek ai i cili na strehon, na mbron xhellahu ala. Allahu Azza wa Jall ka thënë në hadithin kutsi Buhariu dhe Muslimi, unë jam siç më kujton robi jam dhe jam me të nëse ai mua më thret. Dhe normalisht besimtari që është i lidhur me Zotin e beson që Allah është trejtari i vërtet dhe tek ai është strimi i real, se kush kur mbron Allah s'ka kush më mposht. I yansurukum Allahu fala ghalib lakum wa yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum. Nëse Allahu ju ndihmon, ju mbron, kush ka mundësi më poshtë? Kush? Nëse Allahu nuk ju mbron atëherë, do të jeni të dështuar. Ndaj Allahu është strehimtari i përgjithshëm dhe është mbrojtësi, do thotë, i vetëm i robët e tij. Për këtë arsye, ka thënë pejgamberi selam, "Wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah." Në hadithin e Imam Tirmidhiut, kur kërkosh diçka, kërkoje nga Zoti xhallahu ala. Edhe kur kërkosh strehim, mbështetje, apo ndihim kërkoj vetëm nga Allahu Azza wa Jall. Dhe emri i fundit i Zotit Xhella Wala për sot është El Qadiru, që do thotë Allahu është i fuqishmi. Për atë syje pejgamberi sa më ka thonë Zotin Kur'an, "Qul huwa El Qadir." Thuaj ti o Muhammed sa selam atyre, se Allahu ka fuqi absolute. Allahu ka fuqi të bëjë çfarë doja i Xhella Wala. Ndryshojë gjërat, sistemin, diellor, hënor. Çdo gjë është në dorën e tij. Ai ka fuqi për çdo gjë, çdo gjë është e lehtë për të. Mjafton bile ti thotë kun fe kun bahu dhe ajo bëhet. Gjithashtu Allahu Azza thot inma arada amruhu inma arada shay'an. Ayatin në surën Yasin. Inma amruhu idha arada shay'an ay yaqul lahu kun fe kun. Kur Allahu dëshon diçka, mjafton që Allahu më thon bahu edhe ajo bëhet në atë çast. Gjithashtu thot Allahu Azza wa Jall yakhluqu ma yasha. Allahu krijon çfarë doje. Pse? Për shkak se Allahu ka mundësi për çdo gjë. Andaj nuk mund të përzihet kërkush edhe ndërhyjn punën e Zotit. As ka nevojë me ndihmë, as ka nevojë me këshillu xhelalu ala. Ai është i përkryer, i përsosur, nuk ka nevojë për ortak. Për të arsye, tha Allahu Azza wa Jall, urdhi i Allahut është gjithsesi i realizuar dhe s'ka për të refuzuar. Dhe as nuk ka, as kush nuk ka mundësi me gjykimin e Zotit.
Thotë që avancon dije, pasuri, pushtet, nga se Allah thotë nuk është i tillë që atij t'i shpëtojnë ndonjë gjë në qenë as në tokë. S'ka mundsi ke bëu diçka, ke më llogari për të. Allah është i fuqishëm me kthy këtë çështje. Me ta tregu pas sa sa e viteve. Dhe nëse mendon se ke bëu zullum padresi, ke bëu kini dukun hak, atëra nëse mendon se është harruar kjo, ta dish se Allah nuk harron subhanahu wa taala. Gjithashtu njeriu duhet që ta di që një ditë ka me vdek, ka më kthy në varr, mirë po edhe prej varrit ka morë ngjall tek Allahu azza. Thet Allahu subhanahu wa taala, vërtet që Allahu është Zoti që e sjell njeriu për si një jetë. Ditën kur të gjitha të fsheta do të shqyrtohen për Allahu azza xhel. Atë njeriu nuk do të ketë as fuqi, as një ndihmtar për ta ndihmuar dhe shpëtuar nga kjo çështje. Dhe normalisht na e pranojmë se vetë nuk kemi për asgjë. Po Allahu azza xhel nuk kemi mundësi me bëu asgjë. Për arsye duhet me ju drejtu Allahu azza xhel ati që është El Qadir, që është i fuqishëm, me na forcu, edhe me na dhundim, ose me na ndimu në realizimin në çështje, ose me na rujt nga dëmjet e shërit i diçkafit. Për të arsye, pejgamberi alayhisalatu wasalam bënte dua, që ka transmetuar Buhariu, o Zot jam, të konsultoj për detyrinë tënde, kërkoj forcë nga ti dhe të kërkoj nga mirësia e madhe jote, nga se ti je i Zoti që ke mundësi, por çdo gjë unë nuk kam, ja Rabbel Alamin. Dhe ti e di atë që nuk e di. Ti e njohë si i gjërave të pa dukshme. Dhe i përgullet i nështot Allahut Azze o Gjell. El Qadir, po ashtu ka thënë në moja, është përcaktuës. Për të si Allah dhe inë, khalëknahu bi qadar, ne kemi kiru me caktim. Andaj njëri për kuptimet e mërë të Allahut Azze o Qadir, për posë është i fuqishmë është, do thotë është përcaktuës, inë khalëknahu bi qadar, inë kulli shenë khalëknahu bi qadar, ne kemi kiru zë gjëmë për caktim. Thot Allahu Azza wa Jall, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah është plot fuqishëm për çdo gjë subhanahu wa taala. Për arsye Allahu Azza thot, kështu e përcaktuam ne dhe ne jemi më të mirët matës e përcaktuar se çdo gjë thot subhanahu wa taala. Qadir, ka thonë do thot Qadir është forma më e përgjithshme, ka thonë ulema se Qadir, se ka dhënë në gjuhën arabe Qadir dhe Qadir. Andaj Qadir është më gjithë përfshirëse se sa Qadir, që është një nga emrat e tjerë të Allahu subhanahu wa taala. Dhe për sot mjaftohemi me kaq. Zoti i jetë më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.